Kamionet e mdhenjë të ngarkuar me hekur nikelin e dampave të cilët kalojnë në aksin rrugor nacional Pogradec-Lin, qafërsisht zënë gjunë e kilometrave 16.5 të tilla, është ndotur çdo ditë prej ngarkesës së tyre. Pamjet që duken zduan koment në një kohë që ky aks rrugor ndryshe quhet rrugë panoramike dhe të fut në një qytet turistik si Pogradeci që pret të çelë sezonin veror 2022. Duhet thënë që puna e ndotjes së rrugës nga kamionët është një ritual i përditshëm dhe nëse nuk merret masa tani, nesër do të jetë shumë vonë për të bërë pastrimin e saj. Mbas e ka ardhur momenti që bashkia të ndërtojë një lavazh I cili të pozicionohet në daljet kamionëve nga pjesa e Kodrës në rrugën nacionale, pikërisht aty ku do të bëhet edhe larja e gomave që ndotin ambientin e pastër të rrugëve. Vetëm kështu shpëtojmë rrugën e Pogradecit, ruajmë ambientin dhe bëjmë një qytet që estetikisht bashkon të bukurën e natyrës me atë që të fal kaltërsia e liçenit të Ohrit.